Përkeqësimi i kushteve atmosferike këtë fund nëntor ka bërë që të pezullohet përkohësisht dalja në det e anijeve të vogla dhe ato të peshkimit në portin e Durrësit. Në portin e Durrësit linja e tragjeteve mësohet se janë nisur pa probleme, ndërsa nuk janë lejuar nga kapiteneria mjetet e vogla të ludrimit dhe ato të peshkimit që të dalin në det të hapur. Pamjet e marra mesditën e 29 nëntori tregojnë se mjetet e sektorit të peshkimit ndodhen të pregëzuara. Në orët e para të mëngjesit, qyteti ka qenë në nënbizotërimin e vrangësirave të shpeshta gjatë ditës dhe më pas u zhvilluan duke qeneruar rreshje shiu. Parashikohet që deri mëngjesin e së shtunës rreshje do të vijojnë si në të gjithë territorin e vendit. Temperaturat e ajrit nga ana tjetër janë rritur në nivelin minimal, por janë ulur në atë maksimal duke u luhatur 4 gradë Celsius, vlera më e ulët deri në 19 gradë Celsius, vlera më e lartë në rang vendi. Era nga ana tjetër ka fryrë fort si në tokë edhe në det, duke arritur shpejtësinë mbi 60 metra në orë nga drejtimi jugor. Përpasoi në brigjet detare është krijuar tallkësim deri në 5 ball.